Temperaturat në vendin ton gja ditës të diesh me uporejtën të ullura. Kështu në disa zonat të vendit ka pasur reshjet të shumë të ashiu dhe dëbore. Pa që ndru e shmëria e moti të erdi si pasojë një fronti atmosferik me presion të lartë me origin nga poli i veriut. Reshjet e dëborës u vorejtë në të gjitha zonat malore duke rritu shpresën për përmirësimin e gjendis energjitike në vend ndërsa sot pritet që temperatura të rriten me rreth 2 gradë Celsius për pasojë të një fronti atmosferik që vjen nga mesdheu, temperaturat më të ulta dhe më të larta parashikohen në vendet malore -4 dhe 8 gradë Celsius, në vendet e ulta 2 dhe 12 gradë Celsius dhe në bregdet 4 dhe 14 gradë Celsius. Era do të fryjë led dhe mesatare nga ana e veri-lindjes. Në zonat bregdetare valzimi do të jetë mesatar.